po kontrollojnë nëse i kanë të gjitha pajisjet me vete. Kënjësit eliti policisë e Kosovës për pak qaste do të niset për një mision të rëndësishëm, por me rrezikshmëri të lartë. Është ora 17 dhe si shpëshiet mbrapa me forcat e njësisë speciale, janë duke u stacionuar këtu në hymje të qytetit të Mitrovicës. Kësaj herë janë më të pregaditur se asnjëherë më parë për misionin që kanë përpara, të mbrojnë suverenitetin e vendit në kufirin verior. Ata janë pajisur me armë të gjata e me antiplumb dhe vetëm po presin urdhrin. Kur ju dha drita e gjelbërt nga lart, ata nisën drejt Jarinjës, vend kalimi kufitar me Serbinë, për të ndalur trenin që ishte paralajmëruar të hynte pa lejen e autoriteteve kosovare. Rruga përmes vendbanimeve serbe kalon pa telashe. E këto mjete erdhën këtu për t'ju bashkangjitur edhe shumë të tjerave, që si vend stacionim të tyre, kanë dalje në fshatit Leshak të Leposaviqit. Stacionimi tyre bëhet për një kohë të shpejt. Derisa këndej pari, nisin edhe patrullimet. Vëzhgohet edhe një perimetër më i gjerë i vendit të rrethuar me male. E këndej pari, asnjë mjet nuk mund të lëviz pa lejen e tyre. Këtë pozicion forca speciale nuk e lëshuan për disa orë. E një pjesë e makinave policore veç po qëndronte pranë binarëve për të ndalur rrugtimin e trenit me mbishkrime nacionaliste serbe. Një pengesë tjetër ishte bërë gati edhe rreth 50 km larg. Në stacionin e trenit në Mitrovicë po priste e ndezur një lokomotiv që do të ndalonte trenin e Serbisë. Por asnjë nga këto pengesa nuk pati nevojë të futej në veprim. Ky është stacioni i trenit në Jarinje dhe nëpër këto rrugë parashihet televizte treni i mbushur me serb. Po siç po shihet pra afër saj, njësitë speciale janë duke monitoruar situatën derisa thuhet se treni tani ka marrë rrugën për të kthyer mbrapsht në Beograd. Në këso situatë misioni i ruajtësve të rendit përfundoi me sukses. Ata morën urdhër para mesnatë për të kthyer drejt bazës së tyre. Albert, si kalëm blinda një të rrëve? Mjetet e blinduar dhe forcat e shumë të atë njësi speciale, pas më shumë se 4 orësh qëndrimit këtu në fshatin Leshak, ku ishte vendosur për ta bllokuar trenin e mbushur me serb, tani ka marrë rrugën për të kthyer drejt Prishtinës. Edhe rruga e kthimit e karvanit të gjatë policor në përmjet vendbanimeve serbe, që jo rrallëherë kanë ditur të jenë kundërshtar të ashpër të forcave policore kosovare, kaloi pa telashe.